Ministri i Jashtëm i Suedisë Carl Bildt vizitoi Prishtinën ku përshëndeti nisjen e negociatave të Kosovës për marrëveshjen e stabilizim asociimit me Bashkimin Evropian. Gjatë takimit me kryeministrin kosovar Hashim Thaçi nisjen e negociatave për MSA-n, Bildt e cilësoi si një hap të madh të Kosovës në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Sa i përket procesit të liberalizimit të vizave, krye diplomati suedez tha se kjo çështje do të diskutohet në Komisionin Evropian në vjeshtë. Bildt theksoi rëndësinë e zbatimit të terren të marrëveshjes së prillit me Serbinë. Një ditë më parë, diplomati suedez ishte në Beograd, ku përgëzoi krerët shtetërorë serb për nisjen e negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian. Ai e vuri theksin të domosdoshmëria e zbatimit në terren të marrëveshjes së Brukselit mes Kosovës dhe Serbisë. Dje Serbinë dhe Kosovën i vizitoi dhe presidenti i Këshillit Evropian, Herman Van Rompuy, i cili gjithashtu përcolli mesazhin e nevojës për zbatimin e paktit të 19 prillit. Nisja e negociatave për marrëveshjen e stabilizim asociimit ishte një hap i rëndësishëm për shtetin e ri të Kosovës, por rruga drejt integrimit evropian duket mjaft e vështirë dhe mbart shumë pikë pyetje. Në momentin që në të ardhmen do të nënshkruhet MSA-ja, ajo duhet ratifikuar nga parlamentet e të gjitha vendeve anëtare të BE-s. Këtu përfshihen edhe 5 vende që ende nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Në këtë mënyrë këto vende mund ta bllokojnë kalimin e MSA-s, duke futur në ngërç procesin. Interesimi të Vision Plus për këtë çështje zyrtar të Komisionit Evropian i përgjigjen se mbetet në duart e këtyre vendeve gjithçka. Në këtë mënyrë me situatën aktuale integrimi i Kosovës do të hynte në qorsokak dhe nëse do të përmbusheshin me sukses etapat e nevojshme.